Ditë me diell e denjë për një fest dashurie. 14 shkurti njihet si dita e të dashuruarve, ku përveç se dashurisë e bëjnë të veçantë dhe dhuratat që partnerët shkërbejnë me njëri tjetrin. Lulet zën vendin kryesor, por nuk mbeten mbrapa as bijuterit, çokoladat, kartolina, që çiftet dhurojnë me rastin e 14 shkurtit. Dita e të dashuruarve, apo si që njihet ndryshe si Shën Valentini, ka marë emrin nga një shenjt i famshëm, por ka shumë histori që i përkasin asaj se kush ishte ai. Në Durrës kjo ditë ka kaluar me festa dhe dhurata. Kryesisht besohet se Shën Valentini ka qenë prift nga Roma gjatë shekullit të tretë. Perandori Klaus i dytë, ato kohë e kishë ndaluar martesën, sepse kishë menduar se meshkujt e martuar janë ushtarak të dobët, por Valentini kishë besuar se ai rregull është i padrejt dhe kishë kthyer rregulla duke i marë çiftet pshehurazi. Kur Claudiusi e kishte kuptuar, ai e kishte burgosur Valentinin dhe e kishte dënuar me burgim të përjetshëm. Në burg, Valentini kishte rënë dashuri me vajzën e rojes së burgut dhe kur kishte dërguar për ta pushkatuar më 14 shkurt, i kishte dërguar asaj një letër me nënshkrimin nga Valentini yt. Dita e Valentinit është një traditë mjaft e vjetër dhe besohet se ka origjinën nga një festë romake. Romakët e kishin pasur një festival të quajtur Luperciala në mes të muajit shkurt dhe zyrtarisht me fillimin e pranverës së tyre. Besohet se si pjesë e kremtimeve të ndryshme, djemt kishin të rrequr emrat të vajzave nga një kuti. Pastaj me vajzën të cilës ju të roq emri nga kutia, ishin sjellë si çift gjatë festivalit dhe ndonjëherë dhe kishin përfunduar me martesë. Më vonë kisha vendosur ta shtrëndonte këtë festë në festë të krishtere dhe kishte vendosur ta përkujtonte duke kujtuar pikërisht Shën Valentinin. Kjo ditë në Durrës ka kaluar si një festë e vërtetë.